Tarëve? Nuk e di, nuk pe di kush e ka bu atë matje, nuk e pasna pa për besë. 81% e popullit pe dojka, nuk e di, unë nuk besoj për vete. Por, duke pos parasysh që për gjithë të vite, 5 vite, Vjosa veç ka qenë një patericë e Albin Kurtit, nuk dyshoj që ajo pjesa e kusijav edhe e gumav edhe mujnë me pas simpati për të. Por një votues i arsyeshëm i cili mendon. Duke përmend ato. Veç pak me froshën. Shkru asfaltin. O, ku që më se baba ba çështë të po që kemi pas. Edhe ato ti përmend, po e mend për kusijet, o i zemra. Ato janë pak komunistike. Do me thonë ata me kusija që kanë festu. A pa harrën 51 plus. Po mirë dhe në rregull është. Sakt. Po që ajo është elektorati Vetëvendosjes. Tash na nuk mujna me ndryshu. 51 plus. 51. I kujna? 51 plus ka votu qytetari. 51 plus. Po, sakt. Kurti e ka ditë mirë, e ka kallëzu diagnozën e këtij elektorati. E ka kallëzu jo, ti thashë jo, për ti ki vu bast, ti ishe sigurt, ka, e thashë ka ra me lëvizja. Si shishe ti 30% që kishte rritje, rritje në për komuna, ti thashë vazhdo se më thonë ka ramje. Ore, jo, do me thonë për ata froshër se zgjedhjet e kalume nëse mon men, ka fitu 51%, po komunat i ka hup krejt. Nuk ka pas 51%. A e gjithë e kalume, në qëfse mon men, qëfse jo të shkurtit i doshtër. 50 presë 25, numër 1, numër 2, e ki pas ku këto tjerat kanë hek më në, i kanë marrë, i kanë bartë votat, atje u ndalon këto bartja votat, vë din. Parti që s'kan hinë mrena, i kanë shpërnda votat. Pra, është e vetmja herë. Po i ka hup komunat. Edhe e vetmja herë që ka marrë 51 plus, afër 500.000 vota, që do 500 keqë lëshin, i ka pas. A i murë 500 kë? Kryeministi më i votuar në historinë të Kosovës. A thu pse zemra jeme? Si që është, a do të bëj analizë? Qyre froshi pe tregon vet. Vota për Vetëvendosjen jepet vot më lefi. Gati 500.000 vote ka. Lëvizja Vetëvendosje. Vetëm kjo ka 400 plus. Froshi e tregoi vet, disa herë tha. S'dia e ndëgjut, po disa herë tha vota o kon vot më lefi. Do më thonë Lëvizja Vetëvendosje përfiton për kërkush nuk e voton Vetëvendosjen pse e dën, ose pse ka naj vizion për Kosovën. Po është votë e mlefit. Vota për Vetëvendosje është votë për inati diçkaje, ose dikojna. Kërkush nuk e voton Vetëvendosjen pse menon.